Së pari do të thot një aksion politik, pasi sot ai ka informuar se do të mbledhë këshillin e lartë federal të partisë të tij Lidhja dhe të krye do të nisë një aksion politik pikërisht për këtë vendim të marrë nga prokuroria e Palermës. Pritet që ky aksion politik të ketë në bazë atë që ai ka thënë gjatë këtyre orëve pas vendimit të prokurorisë, pra mbrojtjen e demokracisë. Patyshim është një moment i vështirë i cili ka të bëjë jo vetëm me liderin e partisë Lidhja, apo me numrin 2 të qeverisë Meloni dhe ministrin e infrastrukturës Njëherësh, por është një moment i vështirë dhe për vetë qeverinë Meloni. Pasi ky fakt mund të rëndojë dhe mund të ketë një të vënë në diskutim bilancin e forcave majoritare, pra forcave që qeverisin, forcave aliate që qeverisin kë ekzekutivin italian. Siç e tha dhe ju në kronikë, ka pasur një reagim të kryeministres Meloni, një reagim të zëvendës kryeministrit tjetër, të liderit të partisë Forza Italia, të Antonio Tajanit, një herë është ministri i qështjeve të jashtme të Italisë. Pra, kemi një solidaritet të personaliteteve apo forca apo emrave kryesor të qeverisë Meloni ndaj të aktit të prokurorisë së Palermës. Unë kam lexuar fakullin me 237 faqe që prokuroria Palermës ka hartuar për të marrë këtë vendim, siç thot Salvini, të pa precedent, pasi është hera e parë që një ministër apo dhe një qeveri në këtë rast dënohet me 6 vite burg apo merr kërkohen 6 vite burg për një akt që sipas tij është në nenin 52 të kushtetutës për mbrojtjen e kufive të vendit territorial. Por akt akuza e prokurorëve të Palermës bazohet pikërisht në një të drejtë në të drejtën e njerëzore, në të drejtën e ligjit të detit për të dhënë një post të sigurt, një tokë të sigurt personave të cilët janë në vështirësi, pra në siç janë të refugjatët, persona të cilët emigrantët, të cilët konsiderohen persona pra mjaft të fragjili në një moment të vështirë, pra ndërsa po kapërcenin detin. Është një proces që kemi parë të kaloj dhe kufin të italian, pasi ka qenë aktori i njohur Richard Gere, i cili ka depozituar dhe vetë ai një akt akuz, pra ndaj ish ministrit atëhershëm të brendshëm Matteo Salvini, i cili është bërë pjesë e fashikullit me 237 faqe të prokurorisë së Palermës. Por Alba, kjo është pretenca e prokurorisë, por përgjithsisht reflektohet tek gjykata atë çfarë thot prokuroria, mundet gjykata ta hedh poshtë këtë apo nuk parandodh në raste të tilla dhe kur kërkohet një dënim kaq i madh, duhet thënë kaq i rënd për një ish ministër dhe një zëvendës kryeministër aktual. Në fakt, avokati e mbrojtë e Matteo Salvini dhe vetë Salvini po reagon me çka ka mundur. Gjatë orëve të fundit ka publikuar një tjetër kapitull prej 13 faqesh që i ka shtuar librit që ka publikuar këtë verë që ka të bëjë me këtë çështje. Dhe në këtë kapitull ai ka renditur dhe 13 raste të tjera që ka ndodhur kur është ndaluar zbarkimi emigrantëve në brigjet italiane dhe kur gjykata, drejtësia, prokuroria italiane nuk ka marrë një vendim kaq të rëndë. Dhe kjo mund të bëhet bazë e të gjitha akteve mbrojtëse që mund të lehtësojnë dënimin ndaj tij. Por prokuroria e Palermës ka renditur traktate, konventa ndërkombëtare të nisura që nga e ajo e Hamburgut e 1957-s, konventa të rëndësishme të drejtave të mbrojtjes të njeriu të hartuar nga Bashkimi Evropian, të drejtë konventa të rëndësishme të OKB-s për sa i përket ligjit të detit, ka hartuar, pra ka renditur në akt akuzën e tyre mjaft ligje, mjaft traktate ndërkombëtare në të cilat bazon akuzat e saj. Është diçka mjaft e komplikuar dhe mendoj se ndoshta do të dëgjojmë dhe do të kemi një proces i cili vetë fatet të tregojnë ka nisur që në 2019, në jemi në 2024, më në fund është hartuar, është ngritur në këmbë akt akuza apo kërkesa e prokurorisë dhe patim që do të vijojmë